Jemi rikthyer në studio, tashmë do të flasim për problematikat e studentëve. Ka pasur një protestë ditën e djeshme, një ping-pong procedurial i cili duket se i ka lënë studentët pa diploma, por më konkretisht ne do të diskutojmë tani në studio me mua është bashkëpunëtor kryetari Senatit të studentëve, Kristian Kina. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Në studio se deri tani kemi qenë në komunikim me Skype. Dhe Greta Neli, studente dhe kryesuese e peticionit dhe protestës është zhvilluar ditën e djeshme. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi. Çfarë ka ndodhur me Fakultetin Ekonomike dhe pse është krijuar kjo problematik? Atëherë, do marr fjalën për të folur në emër të 150 studentëve të cilët janë adresuar dje Rektoratit të Universitetit të Tiranës në një kërkesë me shkrim zyrtare. U iniciua që në datën 22 prill, ku unë hasa me këtë problematikën e mos të heqjes së kartonit tim të diplomës. I referoj një email dekanatit dhe pyes për vonesën që ka ky karton dhe pse nuk po mundem ta tërheq. Në datën 1 maj më adresohet një email prej tyre nga Sekretaria e fakultetit dhe më thuhet që kartoni yt i diplomës, sikundër 315 kartona të tjerë, gjendet i printuar në tavolinën e rektoratit, por nuk është i firmosur. Nga rektori. Nga rektori, ky problematik, më fal, ka nisur që në shtator të vitit 2019, kur dy institucionet ka nisur të shkëmbej korrespondenca shkresore me njëra tjetrën. Pastaj në 2 maj unë sërish i adresohem rektoratit dhe e pyes për problematikën pse nuk më firmoset kartonimi i diplomës, marr një përgjigje prej tyre me anë të emailit dhe më citohet vetëm neni përkatës që ai referohet ligjit numër 80 të vitit 2015 dhe nenit 9.4 të tij. Dhe më thotë ai më citon tekstualisht kështu: ti nuk je një studente, numri yt i matrikullimit nuk vlen, pasi të dhënat e tua nuk janë përcjell në tetor të 2017-s në rektorat. Për pajisje me numër. Pra, dy emaile kontradiktore në një periudhë të shkurtër. Në një periudhë të shkurtër dhe unë vazhdoj e ndjek dhe i them që dua të marr këtë përgjigje me shkres zyrtare nga ana juaj me firmë dhe vulë të njohur, e marr, adresohem sërish në dekanat dhe kërkoj llogari sepse nuk më firmoset kartoni, duke qenë se zoti Albano Zhapaj, që është drejtori kurikulave pranë rektoratit, më thotë: "Të lutem Greta, merr të dhënat e tua si studente të kartonit me 3 firma, të dekanit, të kryesekretares dhe sekretares, që unë të të firmos kartonin tënd të diplomës." Ndërkohë, kjo gjë nuk ndodh. Një gjë që duhet ishte bërë kur? Pra ti kur duhet ta kishe marrë diplomën? Me rregull, nëse gjithçka duhet të kishte funksionuar normalisht. Në dhjetor të 2019-s. Pra, afatet ligjore këto janë. Dhe kur them për ju, e kam fjalën edhe për, pra, të njëjtën problematikë kanë pasur edhe studentët e tjerë, të cilët kanë qenë në përfundim të studimit. Unë jam këtu, jo unë. Gjithë studentët e fakultetit ekonomik. Po, marrim shembullin tënd për të kuptuar për masë. Duke qenë se kam ndjekur procedurën. Pastaj unë vë në dieni të gjithë studentët, pasi marrë përgjigje nga Qersharia që më konfirmon: Greta, në çdo rast numri i matrikullimit është i njëjtë. Pra nuk ndryshon. Kështu që unë marr dhe konfirmimin. Çfarë ndodhi pastaj? Pas kësaj, unë i adresojmë studentëve për peticion dhe ju kërkoj, ju lutem, të dy institucionet po bëjnë korrespondenca me njëra tjetrën dhe ne nuk po marrim zgjidhje. Është vetëm një mënyrë që ne të mblidhemi dhe të adresohemi një zë. Peticioni ka nisur në 17 Qershor, pas mbledhjes së parë që u realizua në 16 Qershor, dhe është finalizuar ditën e djeshme me një kërkesë që është adresuar në emër dhe për llogari të 150 studentëve që kanë firmosur. E kuptoj mirë, unë e quajta ping-pong në fillim, po më duket se kjo lufta mes këtyre dy institucioneve është edhe e vjetër, ëh? Nuk është as të flas pak për këtë. Vetëm të shtoj disa detaje shumë të vogla, jam gjithçka shumë dakord me atë çfarë tha Greta. Në fakt unë kam një mea culpa ose mbase të gjithë studentëve, sepse që në termin e përdorur, pra nuk do të them mbase më së miri mos firmoset diplomash, sa do të themi firmoset selektive. Pse? Sepse nga 315 studentë, kjo është një fakt që mbase duke qenë se ato parregullësitë pason njëra tjetrën dhe kemi harruar edhe që është mbase ajo që jep zgjidhje gjithë problemit. Pse? Janë 315 studentë afërsisht, pra që kanë këtë lloj problematike dhe për çuditin e të gjithëve 19 prej tyre është firmosur diploma. Po si ka mundësi? Pikërisht. Kjo është ajo që do të them. Kjo tregon 3 gjëra për mendimin tim. E para, është e vullneti, pra disa firmosin disa jo. E dyta është ligjore firmosja, pra sepse disa më të mojnë drejtori që tha Greta që nuk është ligjore të tjerë, por fakti që ka firmosur tregon që ose ky ka shkelur ligjin me vetë 19 herë, ose është diçka ligjore dhe që ky firmos.
Dhe e treta që Jo, po pse nuk është ligjore kur e konsideron një ligjore, çfarë argumenti jep? Bëjnë argumentin kështu që thatë ju ping-pongu, është argumenti që duhet ishte ndërguar në lista e studentëve, ndërkohë që vetë lista e studentëve është ndërguar nga Qershaja dhe që është për të falendëruar. Po ka studenti se çfarë bën institucionet mes njëri tjetrit, ai duhet ta marrin në diplomën. Duhet të marrin diplomën dhe pastaj zën ka të problemet apo debatet që mund të ketë me njëri tjetrin, individualisht apo personalisht apo institucionalisht, mund të zgjidhen midis tyre. Por studentët duhet të marrin kartonin dhe nuk duhet të penalizohen. Dhe ajo që është më e frikshme e gjithë situatës është fakti që kjo firmosje selektive, 19 prej 315 studentëve, na lë të nuk kuptojmë ose një personi që është i jashtëm që këta 19 ose kanë përdorur forma miqësore nepotike për të arritur tek rektori në mënyrë personale, ose kanë përdorur forma të tjera të cilat janë për të hetuar dhe që ne nuk kemi kompetent me forma të tjera të pandershme, por që kjo e thashë është pjesë e tjerëve, por gjithsesi kjo tregon që rektori nuk ka fare vullnetin dhe nuk do që të firmosë studentët. Rektorati pretendon se nga fakulteti janë dërguar 11 numra matrikullimi më shumë se sa figurojnë studentët. Më pak. Ajo nuk qëndron, sepse ai thot në listën ka dalë zotëria me zëtë figurë ditën e djeshme dhe ka thënë në listën që është përcjellë me 137 student janë 126 fizikisht dhe mungojnë 11 kartona, që është absurde të pretendosh që futen kartona në mënyrë jo korrekte dhe thua që janë më pak se lista e dërguar, për mua nuk qëndron dhe është absurde. Gjithsesi, unë duhet të fokusohem te kjo pjesë që nuk u qartësua ditën e djeshme. Është vetëm për fakultetin tuaj apo është një gjë e cila ndodhet për fakultetet e tjera? Pra ka problematika edhe në fakultet. Studentët e fakultetit ekonomisë dhe me sa dim ne, me sa di unë kam informacione, po fillon të ndodhi edhe për studentët e fakultetit të drejtësisë. Të drejtësisë, sepse kam dëgjuar shumë problematika edhe të drejtësisë. Është pothuajse diçka që rektori bën në komplet në mënyrë selektive dhe kjo është një lloj tallje shumë e madhe dhe një abuzim i absurd që bëjnë studentëve, por që prandaj ne kemi dalë këtu dhe i falenderojmë shumë për hapësirën, për të dhënë mesazhin gjithë studentëve që të bëhemi bashkë për të marrë këtë drejtë në takon, sepse nuk është se kërkojmë mëshirë apo të marrim diplomësh luks, por është një drejtë e cila na detyrohet, sepse kemi sakrifikuar, jemi munduar. Po edhe të penalizon, kam përshtypjen se në këtë fazë student, Greta dhe shumë të tjerë kanë dashur të bëjnë studimet e shtetit dhe duke mos pasur kartonin diplomë sa penalizuar. Shumë studentë që donin të punësoheshin në institucione private apo shtetërore nuk mund të punësoheshin. Pa pasur të rritje page pa ashtu ka disa shumë studentë të cilët duan të kenë rritje page në atë moment, në atë punë ku janë futur, por që nuk kanë diplomë dhe që nuk quhen të diplomuar. Ky është një ngërë shumë i madh, por që për fatin e keq, kështu personalisht të bëhem pak cinik, domethënë. Unë jam paksa familjar me gjithë lloj parregullësie, sepse unë jam edhe antar i Senatit dhe 4 vjet unë jam i mendimit që zoti rektor, zoti Mirkoni ka thyer shumë rekorde botërore, po them, jam i sigurt mbase që jo rektor në rajon, por mbase në gjithë botën nuk kanë për këto që ka për ky. 4 vjet kemi diskutime të her pas hershme, këtu kam edhe emailin që kam dhënë ju, që në mars ja kam dërguar duke i kërkuar përgjigje për këtë lloj problematike. Keni marrë përgjigje? Dhe nuk kam marrë asnjë përgjigje personale nga ai, por kam marrë përgjigje nga personi në fjalë që përmendi dhe Greta, i cili me një gjuhë shumë jo etike, shumë jo profesionale dhe as pak drejt së vërtetës, më dërgon një email pothuajse personal dhe intimidues, por që gjithsesi kjo gjë që tani pothuajse jemi mësuar edhe mënyrën se si e dëbuan dhe Greta nga rektorati. Është një gjë që është përsëritur dhe në këto 4 vitet e tjera, apo është një gjë që ndodh për herë të parë? Për gjithë 4 vite ka pasur një bllokim sistemi informatik, pra njerëzit studentët të aksesojnë sistemin për të marrë notat, për të regjistruar, për të marrë provimet e tjerë. Jemi në shekullin e 21, vitin 2020 edhe student tani akoma duhet të vende sekretaria dhe kjo të shënoj me dorë notat para që është absurde dhe që lë shumë edhe vend për evazion nga dy palët. Gabim njerëzor. Gabim njerëzor. Gabim njerëzor. Është edhe shumë. Nuk duhet të harruar që ky rektor ka bërë të mundur që UT-ja të mos akreditohet, të akreditohet për një vit. Pra, për këtë lloj rrjedhë drejtimi jo të saktë, ne jemi akredituar në një kohë në një agjenci britanike vetëm për një vit. Pra, sepse gjithë shkelje të her pashershme kanë bërë ka bllokuar zgjedhjen e Këshillit Zyrtar për 4 vjet. Gjithmonë ato tipa pavarësisht thirrjeve të kjo situatat me zgjedhjet e pritshme apo nuk kanë lidhje me për të shkuar edhe për tek kësaj, por është një situatë e cila është përsëritur. Kam përshtypjen se kjo është keq menaxhim, është dashakësi. Për mendimin tim, fakti që 19 janë firmosur dhe të tjerë jo, kjo është thjesht një dashakësi e pastër. Dhe nuk e di nëse ka tendenca të tjera që zoti rektor do të kryejë nëpërmjet tyre, por ai ka edhe një rekord tjetër botror për mendimin tim, që është duke përpjekur të kthejë atë sistemi feudal. Pra, sklavër pronari, unë jam pronari dhe studenti janë sklavër, pra jo më klient po sklavër, që në fund të ditës unë kam të drejtën që këtyre t'u jap atë
shpërblimin e mundit të sakrificës tyre, jo në të ardhura, por në diploma, dhe që o dua unë e jap, ose dua unë nuk e jap. Kjo është absurde dhe se lejojnë studentët se gjitha jo energji. Kjo të lejohet. Unë duke mos dashur të ndërte pjesa e Kristianit, sepse Kristiani ka një rol të ndryshëm nga unë dhe unë jam këtu për përfaqësuar 150 studente, do dal pak mbi palët. Mua si studente nuk më intereson fare konflikti i dy institucioneve, kartoni im dhe 150 që kanë firmosur, po që janë 315 në total dhe nuk kanë mundur për shkak të kushteve edhe të pandemisë të vinë apo të firmosin, nuk mund të jetë koka e turkut e asnjë institucioni në tavolinë. Jemi ne studentët, janë tarifat tona, pastaj janë këto dy institucione të cilët ushtrojnë funksionet e tyre në funksionin e tyre. Ajo që nuk u pasqyrua dje në media, sepse në fakt unë pata kohën televizive për ta thënë dhe ju falenderoj për këtë, është ka palë të treta gjithmonë që kanë asistuar dhe kanë treguar vullnetin e tyre, suportin e tyre, sikurse ishte dhe juristi që ishte pranë nesh ditën e djeshme dhe e falenderojmë për suportin, ama i kërkoj çdo lloj media juve dhe kolegëve tuaj kudo të fokusohen te kjo problematik. Vërtet ka palë që mund na mbështesin, ama ne jemi zëri dhe çfarë do ndos më pas 10 ditë që ne i kemi lënë afat kohor ligjor, çfarë do të ndos më pas 10 ditë? Pra ju keni lënë afat 10 ditë kohë në dispozicion për të zgjidhur të ngërç dhe ju të merrni diplomat. Nëse nuk respektohet kjo gjë, çfarë do të ndodhë? Atëherë, në fakt ne kemi diskutuar, unë e citova edhe në vizova dhe dje, por do ta ripërsëris, kur ne jemi nisur këtij peticioni dhe flas pak me përgjegjësi për këtë besim që më është dhënë, ne kemi thënë që do marrim çdo vendim së bashku. Që do thotë, e gjitha do varet nga përgjigjja që do jap Rektorati i Universitetit të Tiranës me atë që neve do ndërmarrim në hapin e radhës. Ajo që unë personalisht mendoj, skenari në thonjë za skenar, po ajo që unë mendoj dhe kam në kokën time dhe besoj fort është ne duhet të jemi më të shumtë në numër. Kam kuptuar që rrugët institucionale të cilat unë kam ndjekur nuk kanë funksionuar, vetëm më kanë përcjell, më kanë dërguar sa në një institucion në tjetrin dhe nuk kam marrë asnjë lloj përgjigje, kështu që ju them të gjithë studentëve që i besojnë kësaj gjëje të bëhemi bashkë, të japim nocionin që ne duam, ato tonet që ne duam ta bëjmë bashkë, nuk po them ta vendosun apo dikush tjetër, thjesht të jemi bashkë në këtë gjë dhe të mos lëm asnjë palë të tretë të përfitojë nga kauza jonë. Ne duam kartonin dhe ky është qëllimi ynë. Nëse pas 10 ditësh nuk merrni asnjë lloj përgjigje. Të ketë një lloj përshkallëzimi të gjithë grupit të studentëve, pra ideja është edhe dojnë të përfitojnë nga kjo lloj hapësire mediatike që duke qenë se është kaq absurde dhe kaq drejt e pastër dhe gjenuine e studentëve, duhet të mbledhemi bashkë, të jemi të gjithë një zë i bashkë, sepse vetëm duke qenë bashkë dhe duke kërkuar drejtën tonë, duke bërtitur të kacafytur deri në fund, derisa të marrim atë çfarë ne na takon, sepse nuk kemi duke kërkuar një luks. Vetëm kështu mendoj që ne do të arrijmë atë drejtën tonë, pra të marrim atë kartonin që na meritojmë dhe që është diçka që duhet t'i vinte çdo studenti, pa bërë gjithë lloj potere dhe grumbullimi, por që besoj që hapi i radhës do të jetë përshkallëzimi, një nga ato masat e lëvizjes mund të jetë në varësi të përgjigjes së rektoratit, një lloj përshkallëzimi dhe pas 10 ditëve mund të kemi një lloj rigrumbulimi me më shumë njerëz, duke i bërë thirrje gjithë studentëve të cilët kanë këtë lloj problematike, por edhe studentë të tjerë të cilët mbase nuk e kanë tani, por që është i sigurt që mund t'i vijojnë në vitin pasardhës apo të tjerë. Pra kjo është një temë, një lloj problemi që nuk prek më këta 315, pra këta janë baza për momentin, por është një gjë që tani pothuajse ka shkuar në shtëpinë e çdo studenti, në shtëpinë e çdo shqiptari, dhe çdo masë familjare tani duhet të mbrojë atë çfarë djerse dhe mundi ka derdhur për fëmijën e tij, duke sakrifikuar, duke çuar në shot lart, dhe në fund të ditës të vi koha që rektori në një mënyrë shumë dashakeqe të mos japi diplomën. Konfliktet mes institucioneve nuk mund të transmetohen asnjëherë te studentët se çfarë kosto kanë, duke sikur mundohen më shumë për të krijuar ngërçe sesa për të zgjidhur edhe nëse do. Unë për qenë fair me zërin që përfaqësojnë 150 studentët, kjo është kërkesa jonë, i është adresuar dekanit të Fakultetit Ekonomik Dhori Kules, rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Konit dhe Besa Shahini që është ministre e arsimit. Nga ministria nuk besoj se keni marrë. Nuk kemi marrë ende një përgjigje, është dërguar me post fizike. Presim përgjigje nga 3 instanca, duke qenë se i kanë edhe mundësi dhe kompetencat, edhe presim një lloj zgjidhje. Unë kam thënë dhe në deklaratën time, çdo institucion që ka një detyrim institucional dhe moral, se dhe nëse ka mbetur vetëm në rektorat, edhe dekanati i Fakultetit Ekonomik ka një detyrim moral
që neve të marrim kartonin dhe mos të orvatemi ne apo të dalim ne ta bëjmë mediatike për një të presionin edhe këtë luftën që e bëni. Këtë presion që po bëjmë ne sot në pamundësi sepse ne jemi shkëputur nga fakulteti dhe ka qenë shumë e vështirë të rimblidhemi dhe të riorganizohemi për ta bërë këtë gjë. Ju them gjithë studentëve, ne duhet të ecim zbasur mbi palët, ne na intereson kartoni dhe jo konflikt institucional i institucioneve përkatëse. Duket absurde se për çfarë bëjmë betejë në Shqipëri, kjo është situata, domethënë nuk e di. Problematika e cilat nuk duhet të ishte bërë fare e tillë në këtë lloj farfeje, por që tani na erdhi dhe që duhet të shkojmë deri në fund dhe kjo arrihet vetëm duke bërë një thirrje të gjithë studentëve që të jemi bashkë dhe që të kërkojmë veten tonë deri në fund pa u trembur nga ata që na bëjnë padrejtësi apo dhe nga padrejtësinë total të gjithë sistemit, të bëhemi bashkë dhe që çdo padrejtësi të bërtasim fort dhe ta drejtojmë, kanalizojmë në atë vendin e dur. Dhe shumë e rëndësishme ishte edhe pjesa që ky peticion ju bë për dieni dhe ministrisë, kryeministrisë dhe presidentit, duke qenë se janë organe edhe më shumë kompetente dhe më shumë gjërandore, të cilët presin nga ata që nëse është e mundur një lloj lidhje ose një lloj reagim se kanë kompetencat në dorë. Ju falenderoj shumë, shpresoj që mos të prisni 10 ditë, po të ketë një zgjidhje sa më të shpejtë, duke qenë se është një gjë shumë e lehtë për tu zgjitur, kështu që shpresoj që të kenë vullnet palët edhe të lëmë pas edhe këto përplasje detyre dhe të japin drejtim situatës, kur varet vetëm kur nga jo varet edhe ardhmja e studentëve. Faleminderit edhe një herë një ditë. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7/5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vizion Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.